Nata e kadrit, në disa raste është quajtur Lejlatul Umr, nata e jetës. Me thënë drejtën, kur e kam medituar këtë fjalë, më zhdukur e drejtë, sepse i madhi Zot Allahu Xhella Xhelaluhu thot Lejlatul Qadr khairun min alf shahr, nata e kadrit është më e vlerësuar te Allahu se sa 1000 muaj të marr bashkë. Më e vlerësuar dhe më me vlerë asnjëherë nuk është thënë e barabartë, po gjithmonë është thënë me më vlerë dhe më e vlerësuar tek Allahu dhe më e mirë te Allahu se sa 1000 muaj bashkë. Më vonë, kur analizova më vonë fjalin, nata e kadrit është nata e jetës, më duk gabim. Po, gabim. A e di pse është gabim? Sepse jeta e njeriut, nëse do t'i përkushtohej Zotit Xhelle Xhelalu me adhurim maksimal. A e dini se ç'do thotë nëse një njeri do t'i kushtohej Zotit me adhurim maksimal? Me adhurim maksimal do më thënë të hiqte 8 orëshin e gjumit, që i bjerë 1/3 jetës ti, të hiqte 8 orëshin e punës, që i bjerë 1/3 jetës ti, se dita 24 orë ka, të hiqte lafologjin, muhabetet, të ushqyerit, lëvizjet, daljet, që i bjerë 1/4 e jetës së ti, atëherë nuk mbetet vetëm se 2 orë nga 24 orë, pastaj llogaritë vetë sa është ky 2 orësh në një vit, i marë për 365 ditë, dhe shumëzojë në një jetë e cila është 60 vite. Të kuptosh se sa vite mund dalin, ndërkohë që nata e kadrit është më e vlerësuar tek Allahu dhe më e mirë tek Allahu Xhella Xhelaluhu se sa 1000 muaj të marr bashkë pa shkëputjen adhurimin e Zotit Xhella Xhelaluhu. Për këtë arsye ajo nuk është nata e jetës, pa ajo është nata e disa jetëve të marrë bashkë. Këtu ne e kuptojmë vërtetësinë e fjalës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili tha men hurime khajraha fe kad hurim, a i që privohet nga mirësit dhe bekimet e kësaj nate, me të vërtet ka pësuar humbjen më të madhe. Këtu ne e kuptojmë se çdo thot ai ngulmimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për të qenë korrekt, për të qenë i përkushtuar, për të qenë i përqendruar, për të arritë mirësin dhe vlerat e kësaj nate. Sahabiu i nderuar Enes ibn Malik radiallahu ta'ala anhu thoshte, më e vlefshme se 1000 muaj çdo adhurim që bëhet në këtë natë, çdo përkushtim që bëhet në këtë natë është më i vlerësuar tek Allahu xhalla xhelaluhu, ka më shumë vlerë tek Allahu xhalla xhelaluhu se sa të bëhej pandar ditë natë 83 vite. Subhanallah. Thojshin burrat e moçëm, nuk e dim, nata e kadrit e ka marrë vlerën prej Kur'anit që ka zbritur në të, apo Allahu zgjodhi natën e kadrit për Kur'anin. Nata e kadrit ka marrë këtë emër sepse ka vlerë të madhe tek Zoti Xhella Xhelaluhu. Dhe ne sapo e tham, ka këtë emër se kush i jep hakun dhe kush e vlerëson, edhe Allahu Xhella Xhelaluhu nuk do t'ja lejë mangut. A e di pse? Sepse një nga emrat e Allahut është Eshëkur, falëndëruesi. Nëse ti bën diçka për Zotin Xhella Xhelaluhu, Allahu do ta kompensojë dhe do ta sjellë mirësinë dhe bekimin e asaj në jetën e kësaj bote dhe në jetën e botës tjetër. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam tha: "Bainama rajulun yamshi fi at-tariq marra ala ghusni shajaratin fa azalaha fa shakara Allahu lahu dhalik
fa adkhalahu al-janna. Ndërkohë që dikush pa ecte rrugës, një deg peme pengonte njerëzit, e largoi degën e pemës. Allahu e falënderoi për atë që bëri dhe e futi në xhenet për një deg peme. Ky është Allahu Zoti ynë me të cilin ne kemi të bëjmë. Kjo nat e ka marrë këtë emër sepse kjo nat ngushtohet kuptimi i fjalës Qadr, është gjithashtu dhe ngushtimi. Dhe kanë thënë ngushtohet, pra mbushet dhe të imbushet toka dhe sipërfaqja e tokës nga prezenca e melajkeve të Allahu Xhellal Xhelaluhu. Numri i melajkeve mbi sipërfaqen e tokës është më i madh se sa numri i guralecëve që gjenden mbi sipërfaqen e tokës. Nata e Kadrit ka marrë këtë emër sepse në të shkruhet kaderi, caktimi dhe fati i njerëzit vjetor. Ka thënë i madhi Zot Allahu Xhellal Xhelaluhu në Kur'an: "Fiha yufraku kullu amrin hakim." Në këtë natë ndahet, shkoqitet çdo gjë prej përcaktimit të Allahut Xhellal Xhelaluhu. Aty shkruhen jetët, aty shkruhen vdekjet, aty shkruhen të mirat, aty shkruhen të këqijat, saqë thot Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, çdo gjë detajohet natën e Kadrit, madje edhe lista e haxhive të atij viti vendoset në natën e Kadrit. Këtu ne e kuptojmë shumë mirë se çdo thot ti je vigjilent, ti kushtosh rëndësi edhe ta kërkosh natën e Kadrit. Jo ta kërkosh me kalendar, jo ta kërkosh me datë, po ta kërkosh ashtu siç kërkonte pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam. Ai e kërkonte megjithëse Zoti ja kishte garantuar gjithçka. Ai e kërkonte megjithëse Allahu Xhellal Xhelalu i ka dhënë një pozitë në botën tjetër dhe një vend të veçantë që nuk e gëzon askush prej krijesave të Zotit. Megjithatë ai e kërkonte. Ai tregoi i vëmendshëm dhe vigjilent që ta arrijë natën e Kadrit. Fatkeqësisht ne sot pyesim 1340 herë kur është nata e Kadrit, kur është nata e Kadrit. Ndërkohë që pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam thoshte iltemisuha fil ashr al akhir, kërkojeni natën e Kadrit në 10-shën e fundit të mbetur të Ramazanit. Ne jemi në këtë 10-shë vëllezër. Ne tashmë jemi në këtë 10-shë, elhamdulillah, falënderimi takon Allahut. Nuk na mbetet gjë tjetër vetëm se ti përkushtohemi Zotit Xhellal Xhelaluhu. Vetëm se ti lutemi Zotit Xhellal Xhelaluhu. Vetëm se të bëjmë sa më shumë vepra të mira dhe punë të mira që të na i pranojë i madhi Zot Allahu Xhellal Xhelaluhu. Që të bëjmë sa më shumë lutje dhe dua, që të bëjmë sa më shumë tobe dhe istighfar, që të përmendim sa më shumë Allahun Xhellal Xhelaluhu, që të jemi prej aty në njerëzve që bëjnë mirë në këtë 10 ditë apo këtë 10 natë të fundit të Ramazanit, sepse vlera e pranimit është shumë e madhe. Mos të jemi qëmtues, po të jemi kërkues. Nata e Kadrit është ajo natë ku qetësohen zemrat e njerëzve. Madje edhe natyra atë natë është e qetë. Gjë që jep shenjë se ka diçka. Për këtë arsye nëna e besimtarëve Aisha radhiyallahu ta'ala anha e pyeti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "O i dërguari i Allahut, nëse ndjej kështu në shpirt qetësinë e natës Kadrit, a ka ndonjë diçka që është lutja më e mirë që mund të bëjë njeriu në këtë natë?" Kal, kuli, Allahumma inna ka afuvun, të himbu l'afua, fa afu anni. Thuaj, o Allah, ti je falës, e do faljen, me fal mua, o Zotin. O Allah, ti je falës, e do faljen, me fal mua, o Zotin. O Allah, o Zot, ti je falës, e do faljen, na falë neve, o Zot, në këtë ditë Ramazani, në këtë 10 natë të fundit Ramazani.
na mundso Zot që ta arrim nat në kadrit, mirësitë e saj, bekimet e saj. Na e mundso Zot që t'i japim hakun natës kadrit me adhurim, me lutje, me dua, me veprat mira. Amin. Amin. Amin.